Ja çfarë i ndodh trupit tuaj nëse hani banane çdo ditë. Një banane në ditë mund të shpëtojë jetë. Efektet pozitive në organizëm të një regjimi të shëndetshëm me fruta janë të njohura, edhe mes vetive të frutave dhe dobive të tyre janë ato që ofrojnë për organizmin. E duke studiuar dobitë e bananes, një grup shkencëtarësh në Universitetin e Alabamas dolën në përfundim se një banane në ditë mund t'ju shpëtojë jetën. Sipas studimeve, banania parandalon sulmin e mundshëm në zemër dhe mpiksjen e gjakut në tru. Ushqimet që përmbajnë sasi të madhe të potasit si bananet mund të parandalojnë bllokimet fatale të arterieve dhe enëve të tjera të gjakut, thonë raportet përfundimtare të grupit të shkencëtarëve në Universitetin Alabamas. Studiuesit shpjegojnë se testimet janë kryer dhe gjithashtu tregohet se ushqimet e shëndetshme, të tilla siç janë këto, do të venë re një përmirësim të dukshëm të organizmit në parandalimin e komplikacioneve. Ndaj konsumi i këtij fruti në dietën tuaj do të bëjë një zgjidhje fantastike në dobi të shëndetit.